Në fund të korikut 1914, shpërtheu lufta e parë botërore. Turqia në atë kohë ndodhte në një gjendje të rëndë ekonomike dhe ende nuk ishte shkëputur nga sundimi perandor i sultanit dhe kalifatit të tij. Më 28 korik, Austro-Hungaria i shpalli luftë serbisë. Në ditët e para të gushtit 1914, konflikti austro-serb u shndërrua në një luftë botërore midis Gjermanisë e Austro-Hungarisë nga njëra anë dhe Anglisë, Francës e Rusisë nga ana tjetër, e Turqia të botë ishte rreshtuar në anën e Gjermanisë dhe Austro-Hungarisë. Më 25 prill 1915 do të zhvillohej njëra nga betejat më të përgjakshme deri atëherë, e quajtur Beteja e Çanakkalës. Po që kërkoni shqiptarët të luftonin në krahët perandorisë osmane që po numëron të ditët e saj të fundit, shuan vullnetarisht apo i detyruan? Doktor Ibrahim Krosi në librin Qemali Ataturku dhe Shqiptarët shkruan se divizioni 19 i armatës së Turqisë në betejën e Çanakkalës, komanduar nga Mustafa Qemali, sipas dëshmive të studiuesve dhe historianëve, përbëhej kryesisht nga shqiptarët, ku e kaloni numrin prej 25.000 ushtarëve, si nga Preševa, Kumanova, Shkupi, Manastiri, Ohri, Peja, Gjakova, Vlora e Elbasani. Në vitin 1915, edhe pse ishte shpallur shteti pavarur shqiptar, nuk ishte vendosur kufiri, ndërsa forcat ushtarake të perandorisë osmane ishin kudo në katër vilajete shqiptare për luftë për të përballur aleancën e krishterë slave dhe europiane, e cila nuk bënte dallim mes shqiptarëve, turqëve, bosnjakëve, musliman, hebrejve dhe gjithë jo krishterëve. Është e vërtetë e pamohueshme se shumë shqiptarë ishin mobilizuar për të shkuar dhe për ta mbrojtur Turqinë, të cilën ende konsideronin shtetin e tyre, por kishte shumë të tjerë të cilët ishin dyndur për në Turqi që në fillim të luftrave balkanike, kur kishte filluar rëbeshi ushtrive slave, ruse, bulgare, serbe, në luftën për ta zhbërë Turqinë dhe gjithçka që konsideronin turke, në radhë të parë duke u mbështetur në baza fetare. Gjatikjes ishin vrarë 10.000 mijëra turqë, shqiptar, bosnjak, hebrenje të tjerë. Qindra mijëra shqiptarë jetonin në Turqi dhe qindra mijëra të tjerë u shpërngulën nga trojet e Shqipërisë qysh nga fillimi i vitit 1912, për shkak të represionit slav që derdhi vazhdimisht ndaj shqiptarëve, turqëve dhe hebrejve. Për të përkujtuar mizorit që bënë slavët, mjafton të kujtohen vetëm raportet e intelektualit rus Leon Trotski, i cili duke qenë raporter lufte në frontet serbe në Kosovë, Kumanovë e Shkup, ka përshkruar shumë qartë mizorit që ushtarët serb, rus e bulgar ushtronin kundër popullatës pambrojtur shqiptare. Në një katrahur të tillë, kur qenja shqiptare ishte sulmuar nga të gjitha anët, qindra mijëra shqiptar ikën për në Turqi. Por publicisti dhe studiuesi Granim Mehmetaj i quan Çanakkalën varrin më të madh të ushtarëve shqiptar të rekrutuar me dhunë e mashtrime në luftën e parë botërore. Sipas tij, ushtarët shqiptar Turqia i rekrutoi me dhunë e mashtrime. Refugjatët shqiptar që i braktisën vatrat e tyre 1912-13 pas masakrës së tmerrshme që bën serbët e grekët kundër popullatës së pambrojtur, kalonin javët e muajit në qiell të hapur në djerinat e Drenesë. Autoritetet ushtarake turke nuk e patën të vështirë të mobilizojnë. U thanë se serbët, grekët e rusët kanë arritur deri në krykën e Dardaneleve, duke i friksuar se do t'ua përdhunonin gratë, nënat e motrat e tyre parasyve, po nuk e mbrojtën Çanakkalën. Burrave të friksuar u dhan armë, municion, pa kushtime dhe i futën në llogore. Asnjëri nuk doli i gjallë. Vala tjetër ushtarëve shqiptar Nizam erdhe nga shkretëra arabe. Ata nuk e kishin idenë për ngjarjet në adeun e tyre dhe as nuk e dini se Turqia po shpartalloi, prandaj i futën në luftë pa u dhënë mundësi tjetër. Dhe u ngri nga plumbat e mortajat, pa marrë vesh kundër kujt luftuan as pse luftuan. Vala e tretë e shqiptarëve të vrarë në Çanakkalë, sipas Mehmetajt, ishin kryengritës si shqiptarë që u zonë robër nga ushtria turke e shpartalluar që i zvarriti në përshkup Selanik deri në Çanakkalë, ku i mbylli dhe i bëri mish për top. Turqia në aleancë për Boshtin e Krishterë luftonte kundër anglo-francezëve, po ashtu të Krishterë. Shqiptarët luftuan e vdiqën kot, shkruan Mehmetaj. Duke u përpjekur të sqaroj se kjo luft nuk ishte asgjë fetare, pra konfrontim mes krishterimit dhe islamit, Mehmeta shpjegon se edhe në betejën e Çanakkalës luftuan në njërën anë Austro-Hungaria, Gjermania e Turqia, pra Boshti, kundër Britanisë Madhe, Francës dhe Rusisë, pra Aleancës.
Shtetet e Krishtera, kundër shteteve të Krishtera. Megjithatë, Austro-Hungaria, Gjermania, Turqia nuk e mbrojtën Çanakkale, që ishte pika e cila do ta mbronte Konstantinopolin, Stambollin. Trupat angleze ruse u futën në Stamboll. Humbjet e tmerrshme në Çanakkale spatën asnjë kuptim, sepse synimi i Turqisë nuk u arrit, nuk e mbrojti dot territorin e vet. Turqinë pushtuan trupat aleate, Anglia, Franca e Rusia. Kjo është historia që mund ta lexoni në të gjitha librat e kryqëzimit perëndimor, e këtë nuk e mohojnë as historianët turq, Sekson Mehmetaj. Por çfarë pati ballkanike kjo luftë? Betejat të Çanakkales ka filluar për shkak të ambicieve serbe për zgjerim territorial, por shkaku kryesor që ka qëndruar në sfond ka qenë territori shqiptar. Serbia nuk u nda e kënaqur me krimin e Shqipërisë më 1912-ën dhe pas 2 viteve tentoi të zgjerohet në perëndim të saj, ka Bosnia. Kjo ishte për shkak se Britania dhe Franca i dhanë sinjale Serbisë që ta bënte këtë zgjerim. Këtë nuk e lejoi Austro-Hungaria, e cila sulmoi Serbinë, të cilën e shpartaloi brenda një viti. Kështu filloi lufta e parë botërore. Serbisë në ndihmë doli Rusia, Franca dhe Britania e Madhe që krijuan Antantën. Dërsa përballë saj në anën aleancës tripalëshe, u rreshtua Austro-Hungaria, Gjermania dhe Perandoria Osmane, territori i cilës ishte synim i plaçkës nga Antanta. Në betejën e Çanakkales, që zgjati nga marsi vitit 1915 deri në janar 1916, kanë marrë pjesë mbi 800.000 ushtarë. 10.000 prej tyre u shuan në këtë fushë betej. Në anën e ushtrisë britanike, në Çanakkale kanë luftuar edhe Australia, Zelanda e Re, madje edhe ushtarë nga India. Në anën e Perandorisë Osmane kanë luftuar gjermanët dhe shqiptarët. Shteti shqiptar nuk mori pjesë në këtë luftë për shkak se nuk kishte ushtri. Por sikur Shqipëria të kishte armatë, me shumë gjasa mund të rreshtohej Perandorinë Austro-Hungareze, Gjermane dhe Osmane. Në janar 1916, pas luftimeve 8 muajshe, me afro 250.000 viktima nga secila anë, fushata toksore u braktisë dhe u tërhoqë forca e pushtimit. Ishtë një humbje kushtueshme për aleatët dhe sponsorët, veçanërisht lordi i pari admiralit Winston Churchill. Fushata u vlerësua si një fitore madhe osmanëve. Në Turqi vlerësohet si një moment përcaktues në historinë e shtetit, një ngritje përfundimtare në mbrojtjen e Adeut, ndërsa Perandoria Osmane kishte rënë. Lufta formoi bazën për luftën turke të pavarësisë dhe shpallin e Republikës së Turqisë 8 vite më vonë, me Mustafa Kemal Atatürk-un, i cili u ngrit si komandant më i spikatur në Gallipoli, pra Çanakkale, dhe si themelues dhe kryetar i parë i Turqisë moderne pas Perandorake. Njëra ndër krimet më të fuqishme rapsodike të folklorit popullor shqiptar është edhe kënga e Çanakkales, e cila është kënduar në shumë variante, pothuajse në të gjitha trevat. Kjo këngë, e cila i përket luftës për qarkëmet të forcave aleate europiane e aziatike kundër Turqisë, që ishte sulmuar nga gjitha anët me qëllim të zhdukjes shteti turk, por edhe të banorëve të Turqisë, përshkruan fatin e luftëtarëve shqiptar, të cilët kishin mbetur në ushtrinë turke edhe pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Shumica prej tyre vazhdonin të mbaheshin Nizam e Redif. Disa syresh i kishin familjet në Turqi, shumë prej tyre luftonin si udhëtar me qëllim për të ruajtur ekzistencën e shtetit turk. Shumë prej tyre me gjithë familjet ishin shpëngulur në Turqi nga represioni fashist që ushtroni popull slav gjatë luftrave ballkanike, që kishin për qëllim të zhduknin qenje shqiptare, ato turke, por dhe shtetin e sapo formuar shqiptar. Lufta që këndohet në këtë këngë ka të bëjë me betejën e Çanakkales, me sforcave detare angleze të përkraura edhe nga anijet franceze me gjithë ushtrinë dhe makinerinë luftarake të fuqive aleate të Antantës, të cilave me potencial njëzor u arritën ndihma me vullnetar edhe nga vendet të tjera si Australia dhe Zelanda e Re. Kënga, për nga kompozicioni shtetësisht, është rëfimi i ushtari që lufton brenda Çanakkales dhe përshkruan tragjedinë e luftëtarit në vijën e frontit përballë vdekjes, përjetime tragjike jo vetëm të veta, por edhe gjithë luftëtarëve që sulmonin e mbroheshin për jeta vdekje përballë dushmanit, armikut që i kishte rrëtuar nga gjithë anët. Kënga është me strofa dyshe të cilat përsëriten për efekte elegjike. Po ashtu, varu i fundit i çdo strofe është një lloj vajtimi, në disa variante është varg heroizmi e përkushtimi. Kënga e Çanakkales këndohet edhe sot në trojë shqiptare.
Në esencë, është një këngë turke, e po ashtu me melodi turke, por që është përkthyer në disa gjuhë të popullit të Ballkanit. Këndohet edhe greqisht dhe këndohet edhe në Bullgari e Maqedoni. E për studiuesin dhe publicistin Dani Mehmetaj, kënga në gjuhën shqipe e përkthyer nga turqishtja për heroizmat e betejës humbur të Çanakkales, është kënga më idiotike në gjuhën tonë. Është këngë turke, thot ai. Sikur ta kishte porositur Serbia, që të thotë ja budallin shqiptarët për kë luftojnë, ndërsa nuk i dolën zot adeut të tyre. Mendimet tuaja për këtë ngjarje historike lërini në koment, dhe mos harroni të ndiqni kanalin Qendra e Fakteve duke shtypur butonin subscribe.